Muaj i prillësht muaj ndërkombëtar i autizmit në Kosovë. Për nder të kësaj ngjarje të dielën u mbajt një mini maraton në sheshin Zahir Pajaziti, me qëllim për vetësimin e qytetarëve mbi këtë rregullim shëndetësor që shfaqet tek fëmijët. Itinerari i maratonës ishte nga sheshi Zahir Pajaziti deri te krethi në Veternik dhe përfundoi në pikën fillestare me një festival muzikor. Në këtë gar nuk kishte fitues, nga se ishte aktivitet humanitar. Organizatorja këtij aktiviteti Afërdita Paçarada për Tribuna Channel ka thënë se qëllimi i kësaj mini maratone është për t'u dalë në ndihmë fëmijëve autist. Ajo ka thënë se paratë mbledhura nga ky aktivitet janë një shumë simbolike dhe ju dedikohen Asociacionit Nacional të Autizmit në Kosovë. Pikë së pari kështë një mini maraton humanitar, me karakter humanitar, e cila ajo është dediku fëmijëve me autizëm. Arsyeja pse është dediku fëmijëve me autizëm është për shkak që muaji prill shënon aktivitete të ndryshme për këta fëmijë. Mban me thonë që ky është një aktivitet i cili ka kry misionin e vet, përkundër vlerës së mbledhur diku në afër 5000 euro. Mendoj që është një shumë simbolike në krahasim me peshën e vet përcjelljes së porosisë të kauzës. Partner të kësaj bamirësie ishte edhe Asociacioni Nacional i Autizmit në Kosovë. Kryetarja kësaj organizate Jeta Deva ka thënë se ka nevojë për shumë gjëra, hapësirë për të punuar me fëmijë, terapist, andaj ajo ka falendëruar organizatoren Afërdita Paçaradën për këtë kontribut. Sot është një ditë shumë e madhe, për shkak që për herë të parë është organizuar një kësaj lloj maratone, e cila spori ka arritë qëllimin më të mirë, më të madh, i cili është dedikimi. Edhe falenderojmë shumë në Afërdita Paçaradën, e cila ka organizuar dhe e cila ka qëllim tepër produktiv, për shkak që fëmijët me autizëm kanë nevoja tepër të mëdha. Të pranishëm në këtë mini maraton ishin edhe disa figura të njohura publike si humoristi Rasim Thaçi, kreu i AK-s Ramush Haradinaj, deputeti i vetëvendosjes Fisnik Ismaili, si dhe zëdhënësi për informim nga policia e Kosovës Baki Kelani. Disa nga ta për Tribuna Channel u shprehen të kënaqur dhe treguan arsyet pse kanë marrë iniciativën për të dalur në këtë mini maraton. Kjo është një gjë e mirë kur kaq kjo mos e mirë, domethënë kanë filluar njëhet mu vetësue, edhe me mendu pak për autizëm. Unë kom dalë me një kontribut sa të pak të vogël për vetëdijen edhe për ndihmën me mjete materiale për fëmijët me autizëm. Realisht edhe përkundër që një mini maraton pak ka qenë e vështirë, temperaturat pak larta, mirë po kur e vlen që kemi marrë pjesë në një mini maraton për qëllimin e cila ka pasë qëllim humanitar, ndihem shumë krenar dhe në aspektin tim personal që ka marrë pjesë. Po ashtu ndër këta vrapues marrën pjesë edhe fëmijë të moshave të ndryshme. Unë jam marrë për me marrë pjesë në gorë dhe ju vishë me fitu, po dhe mi unë një mufmive me autizëm. Pjesë marrësit në këtë maraton humanitare, kryesisht kanë qenë vrapues, atlet profesionist, student, mjek, aktor, këngëtar dhe politikan.